printer juaj, që cilni me mësime, mësime printer juaj. Kështu ajetën 6 me konë Kur'an shumë, po Allah subhanahu taala bashkon drejtën, që e kemë dhe Allah subhanahu taala me drejtën dhe i printerëve tonë. Pra arsye se print janë ata cilët të kanë dhënë mirë ty më shumë dhe mas Allah subhanahu taala. Print janë ata cilët të kanë dhënë ty të mirë më shumë dhe pas Allah subhanahu wa taala. Nëse dikush pyet, atër ku mbetet mes kësaj në hakun ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Ku dinat që pejgamberi do të mbillon përparësi para prindërve ton, edhe më dash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më shumë se prindërit ton, atëherë themi që hakun ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose drejtën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam hyn në drejtën e Allahut subhanahu wa taala. Pra, drejta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam hyn në drejtën e Allahut, pra poshtë para drejtës prindërve. Pra arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka adhuruar ose nuk na kanë mësuar edhe me adhurun ndryshe Allah subhanahu teala vetëm se me atë që i ka shpallë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra e drejta pejgamberit sallallahu alajhi wasallam hyn në drejtën e Allah subhanahu teala. Pastaj këto shohim se Allah subhanahu teala nuk e ka veçuar ndonjë mirësjellje me cilën ne ose ndonjë vepër me cilën ne sillim mirë me prindin ton. Mirë, ka thënë të fundit përgjithshme, sillni mirë me prindin juaj. Do thotë këto përfshihen gjitha punët e mira, gjitha veprat me cilët ne do thotë tregojmë mirësjellje ndaj prindërve tonë. Nuk ka veçu diçka Allah subhanahu teala, do të çdo vepër e mirë ose çdo mirësjellje hyn këto. Edhe kjo obligim do thotë mos sjell mirë me prind e tu. Pastaj Allah subhanahu teala thot wa imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahumā uff. Nëse njëri prej tyre ose dy prej tyre i zën fleshnia tek ti, pa janë përgjegjësinë tënde. Atëherë mos ju thuaj atyre uff. Pa Allah subhanahu teala sqare po obligon mos jell mirë me prindërit tonë. Pastaj po ndalon që më ofendu ata. Po atë mos i thuaj atyre uf. Çka është uf? Do thot uf, më thon vetëm uf prindit tonë, kjo është shkalla më e ulët e fjalëve të këqija. Allah subhanahu teala po thot as uf nuk bën më thon prindërit tonë. Mos flasim për fjalë tjera më të këqija, ose më shoh, ose më ofendu, ose do thot as uf, ton tefif, që quhet arabisht, kjo është shkalla më e ulët e fjalëve të këqija. Pra nuk lejohet të prindë tu as fyren me prish, as mundje keq kur prindë jëtë. Kjo ajet Allah subhanahu teala këtu po tregon që kur prindë arrin pleqërinë, atëherë aty është ai problemi edhe rreziku se prindë mundën mos jetë keq ndaj teje, më të kesh kuptu, po nervozohen shpejt se kanë arrit shkallën e pleqërisë, ma nuk janë tri me gjiku që shdohet. Po të do se veprojnë keq me ty ose të ofendojnë, atër Allah subhanahu wa taala këto ka thonë kjo mos bën ty mundi keq. Do ta shtyrën tonë mos e prish, as mos ju thuj of atyre. As me fjalë do thot mos ju thuj fjalë të këqija. Do ta as fjalën më të keqe ose shprehjen më të keqe që dikush mund të më nxjerr pikë ose më thon ufum lodhë ose diçka. As kjo thot Allah subhanahu wa taala këto e ka ndalu. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon thot wala tanharhuma. Pase që e ndalën me fol keq për prindërit tonë, ose mos jell me fjalë këqija ndaj tyre, më thon fjalë këqija thot, as mos bë vepra të këqija ndaj tyre. Po çish ka thon ata ibn Abi Rabah kur e komenton këtë ajet, thotë la tan fadh yadayka ala walidik. Mos çë dorë kundër prindëve tu. Po as nuk lejohet me fjalë, po as me dorë, as me vepra mos jell keq ndaj prindërit tonë. Pastaj Allah subhanahu wa taala pasi që e ndalën fjallë të këqia edhe vepra të këqia ndaj prindërve tonë, i ndalon e urdhnon për fjallë të mira dhe vepra të mira ndaj tyre. Pra Allah subhanahu teala pasaj thot wa kullahuma qawlan karima, edhe thuaj atyre fjallë ndershme, fjallë bujare, fjallë të buta, thuaj atyre fjallë me mirësjellje, me adep, me qëtësi, jo fjallë tashpra, jo duke sjellë keq ndaj tyre e kështu me radhë. Pra më lutë për ta, me thonë Allah shpërbleft, nëse të rëndon diçka me thonë po me herë, po me kry, baba salame, fjallë gjeshme, po fjallë cilat do thotë të e fut gëzimin edhe harin, lumëturin, zemrat e tyne. Pra fjallë të mirë ose fjallë bujare ndërshme që më përmën këta jetë, do të jenë vetë fjallë cilat të nëzirë për kuestane, mënyra si i thua ato, edhe forma me qështë i drejtuar shprindin të në të. Do ta jenë fjallë të mira, apo i thunë me mbutësi, me edep, me respekt ndaj prindërve tu, apo do thotë, i thunë fjallë të mira, mirë po e ki kokën
kthime anash, do vren fytyrën tonë që të kemi mërzi, mërzi që po të vëndon për diçka kështu më rad. Pastaj Allah subhanahu teala thot waghfir lahumā janāḥa dhulli min ar-raḥmah. Edhe atë krahun ton, do thot ulë poshtë, për nuk e treguam si ndaj tyre. Po qëllimi është tregova modest, i thjesht me to. Tregova modest, mos u tregova krijuar. Tregova modest me to. Wa qur rabbirhamhuma. Edhe thuaj o Zotim, mshiroj ata dy, prindët e mi. Po mshiroj kur? Kur ata janë pleç. Edhe kanë arritë pleçrinë dhe sillen keq ndaj teje. Po do se të ofendojnë për shkak të pleçrisë, si ka kuptoj ata do të janë pleç. Po mos ja kthej ti të keqën me të keqën. Mirë po thoj Allah, o Zotim, mshiroj ata. Gjithashtu lutësh për ta kur vdesin. Rabbir hamhuma, Zoti im shiroj ata. Falau gjinohet. E kështu më radh, kana rabbayani saghira. Ashtu qysh më edukuan ata duke qenë unë i vogël. Po të kanë edukuar në rrugën e Allah subhanahu teala, edhe te kjo ok, e keni vllai obligimi që më ia kthy këtë mirë më të mirë. Po të më lut për ta që Allah subhanahu teala më mëshiro. Pastaj hadithet rreth miqësisë ndaj ose miqësisë ndaj prindërve janë të shumta. Ai pi përmend disa prej tyre, është hadithi i Enesit, që është hadith më të atir, do të është transmetuar në shumë rrugë, ku pejgamberi sa sa ku Enesi vërtet tregon se thotë anë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lama sa'id al-minbar qal. Në ditë pejgamberi sa sa ka hyrë në minber. Pra minberi pejgamberi sa ka qenë tri shkollë kur ka marrë hutbën. Thotë kur ka hyrë në minber ka thënë tri herë amin, amin, amin. Edhe kur ka zbrit për mëmberit e kam fit për nga me sasam, ka thonë një Rasulallah ala ma amant, o i dërguar e Allah, pse tha tri her amin. Atër për nga me sasam ka thonë etani Gjibril, mua me edhe Gjibrili, fe kale ja Muhammed, ja unë thamë Muhammed, radhi me enfu mriin, dhukir të indahu, felem ju salli alejk. Dhe të është largu për mshirës të Allah s.a. Qështë ka në disa transmitime që sharon, që është kuptimi me këtë, është largu për mshirës të Allah subhanahu teala, e i cili përmend është prezencën e tina dhe nuk qënë salavate për ty. Salallahu alaihi wasallam. Nuk thëtë salallahu alaihi wasallam kër përmendët për jamirës. Fë kull amin, fë kull të amin. Atër që bëti ka thënë thuj amin, e thotë unë thash amin. Pasaj thëtë, thëmë e kale, rabi me enfu mërin, dëkhali alaihi shahru Ramadhanë, thëmë e kharë gjë valem ju këfer lehu. Dhe gjithashtu është largu, është largë mshirës të Allah subhanahu teala. Ai person, ai njeri që hyn muaj Ramazanit edhe dalë ati nuk i falin gjunahet. Kul amin, fa kul tu amin. Thuaj amin, thot Allah në thash amin. Edhe treta e që bëna intereson për tesin ton, thot, thumë me kale pasaj tha, radhi me enfu mriin, edrak e bëvehi, au ahadahuma, felem ju dhkilahu në gjenne. Dhe gjithashtu lartë mshirës Allah të ashtë a i cili ka rrit një prind, ose dyt. Edhe ata nuk i mbosh shak që me fut këta me hykin gjenetin Allah së fadër. Kul amin, fa kul ta amin. Pra thuaj amin, thash edhe në thash amin. Gjithashtu është hadithi e Buhurejrës radiallahu anhu, që pejgamberi sa sa njëtin hadith ka thonë rëghi me enfu, thuma rëghi me enfu, thuma rëghi me enfu rëgjullin, edrak e validehi, au ahad e huma, falem jetë khulil gjenne. Ka përsërit tri herë, pejgamberi sa ka thonë, lagë shirës të Allah të shtaj, lagë shirës të Allah të shtaj person, lagë shirës të Allah të shtaj person, i cili ka rritë një prindu se dytë, nuk ka hynë gjenet, tonë me mirësjelën dhe i prindu e ti. Pasaj për nga mërë, sa sënë, që të shaharë në hadithën e Ebu Bekret e radiallahu anhu, se le thotë se për nga mërë, sa sënë ka thonë, e la unëb bi ukum bi ekber il kebair, a vëdëni me të regu për gjinojën më të madhë. Tonë gjinojën më i madhë, i krej gjinojëve të maja. Tonë i cilë është kujmi gjinojëve të maja. Kujnë në bëna, ja Rasulullah, ka thonë, po si jo, na të regu, atër ka thonë, el ishraku billah. Ma i madhë është, me i bërë shirkë Allah subhanahu teala në adhurim. Po që është ka arë ajetin cilin e komentum se. Pasaj ka thonë, wa uququl walidejn. Edhe mu kësiel kesh ndaj prinderve. Mu kësiel me sielit këshia ndaj prinderve. Po asë bashku me shirkë në Allah subhanahu teala. Edhe pësë kjo nuk është kufër, mirë po është për gjinave që vjenë me herë mas shirkë të Allah subhanahu teala. Wa kane mu të teki anë fejeles. Fëtë opi janë nësëm, kuj ka thonë, këto fjallë ka qeni mështetur. Pasaj është ullë. Edhe ka thonë, fekale, ela dhe kovlu zur, ela dhe shahadet të zur. Ka thonë gjithashtu, pi gjinave të maja është, ose pi gjinave të maja është, fjallë të këqia, dhe dëshmija rajshme. Ta të fjallë të këqia, gjdo fjallë e kesin hyrë këtu. Pasaj vazhdo në thëtë, ma zali, ju kërë rriruha, hëtta kull na lejtë hu jeskut. Fëtë dhe vazhdo nështë e ka thonë këtu pejnë amesan, këtë fundit,
fjallë të kësia, dëshmijat, rrajshme, kështu më radhë, dheri sa hot, kena thonë, si kur të heshte. Ton, kam pasë mëshirë, ndaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sahabët, kër e kam pasë që ka kalun kënë gjendje, ka thonë, si kur të heshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos me vazhdua. Do kjo hadith të transmetohet në Buhari në Muslim. Kërse Abdullah ibn Amri, radiallahu anhu, thotë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, rida rabbi, fi rida l'walidejn. Knaqësia Allah subhanahu wa taala është knaqësia e prindërve. Nëse do me knaqësh Allah, na tër knaqësh i prind e tu. O sakhatuhu fi sakhati l'walidin. Kose zemrimi Allah subhanahu wa taala është zemrimi i prindërve. Po nëse zemron prind, atë dihet se ke zemru dat Allah subhanahu wa taala. Kur hadithin transmeton Tirmidhi është hadith sahih. Kose Abu Huraira thotë se një njeri i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qala rajulun, ya rasulullah, man haqqu an-nasi bi husni sahabati? O i dërguari Allahut, kush është njeriu që ka më primar, që ka drejt më shumë ti me shoqëruan, do të mos sill mirë me shoqërinë të mirë, do të mos me pas sjellje të mirë ndaj tina. Atëherë pejgamberi sa son ka thënë ummuk, nana jote. Thonë ka lemen, pastaj ka thënë kush? Pra pejgamberi sa ka thënë ummuk. Pastaj ka thënë kush pasaj me prapë pejgamberi sa ka thënë ummuk, nana jote. Pastaj pas katërtën herë ka thënë kush? Ka thënë Ebuke, baba jot. Edhe një hadith i fundit është që Usejd el-Sa'idi, Ebu Usejd el-Sa'idi radiallahu anhu, thotë se bejna gjulusun indi nëbihi idhja e hu rajulun min Beni Salama. Thotë dhe risa ishëm ullum të pejgamberi sasam, ka një bur pifisit Beni Salam. Fekale dhe ka thonë pejgamberi sasam, ja Resulallah, hel bëkhja min birri e bëveje shejun e berruhuma ba'de mautihima. Do kjo është një hadith për gëzues për atyre cilët ju kanë vdekur prind, ose njëri prej tyre. Ja nuk kanë arritur që gjatë jetës sinë mi kënaqsh ata ose më pas mirësinë ndaj. A dhe ky njeriu ka thënë pejgamberi sa sa ka mbet diçka mbas vdekjes prindërve të mi, do një vepër e mirë që më numëru mu si sjellje e mirë ndaj tyre, si birr, apo sjellje e mirë ndaj prindërve të mi. Fekal atë pejgamberi sa ka thonë, "Nam, po si jo, ka mbet shumë bilë. As-salatu alayhima." Më lut për ta, më bë dua për ta. O listighfaru lehuma, me kërku falje për ta. Me lutë Allah subhanahu wa taala që më jafon gjunahet. Wa infadu ahdihima min ba'dihima. Ja ato kontrata, ato marrëveshje që i kanë lënë gjatë jetës së tyre pa i përmbushtë, më u kry ato. Pastaj vazhdon thot wasilatu rrahimi allati la tusalu illa bihima. Edhe lidhja farifisnore, më majt ato lidhje farifisnore përmes të thot lidhët cilat nuk lidhën ndryshe veç se për mes prindërve tu. Pra të afërmit e prindërve tu me majt lidhët farisnore, mos mi shkput pas dekjes tyre. Edhe pasaj thot o i kramu sa di të hima, e me ndëru me respektu shok të tyre ose shoqet e dyne nëse ka bas ma ona shoqet. Mi respektu me ndëru ato. Ton kjo është për mirësis pjesjeve smirë ndaj prindërve tanë pas vdekjes tina. Edhe hadithët dhe thot këtë kuptim janë shumë ta. Ajo që bënë interesoneve për këti ajeti salam, është që atë dëshmi është se Allah subhanët Allah ka thënë, më ka dha rabbu ke ella ta abudu illa ija. Zotë jëtë ka bërë, ka dha, ka gjyku, ka vendos që nuk lejohet ma adhuru asë kusht tjetër përveç ti. Pra këj ajet po e bënë tefsir, po e komenton, po e sharon që është tauhidi. Pra tauhidi qka është? Ma adhuru vetëm Allah subhanu wa ta'ala, dhe musmi bërë shok atina në adhurim, mos më bëhë shaka ti në adhurim. Kjo është tauhidi. Prandaj edhe shehu, autori, e ka sjell këtë ajet për me dëshmu për tauhidin. Pra nëse donë me realizu tauhidin, nëse donë me realizu fjallën la ilaha illallah, atër mësë adhuru asë kënë tjetër përreqë Allah subhanahu taala. Sepse kjo është tauhidin në cilin ka gjyku, ka vendosë dhe ka urnu, ka lanë amanet përësi Allah subhanahu taala gjithë umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kërsa i cili adhuron diçka tjetër përveç Allah subhanahu teala, edhe nëse adhuron Allah subhanahu teala, ai nuk është muahid. Edhe nëse adhuron Allah subhanahu teala, ai nuk është muahid. Por arsyeja se mushrikët pagantë e Mekës e kanë adhuruar Allah subhanahu teala, por kanë adhuruar edhe tjerë përveç Allah. Mirë, po nuk janë konsiderua ata si muahid, as nuk e kanë realizuar fjalën la ilaha illallah, ai sa ata nuk e kanë pranuar hiç. Mirë, po ai cili bën veprën e tyre, nuk konsiderohet se e ka realizuar fjalën la ilaha illallah. Po ai cili adhuron Allah subhanahu falet për Allah, dhe në agjeron e kështu më radh, mirë po shkon e i lutë e dikuj tjetër për një të vdekuri, një varreze, një evliaje si pas tina, i lutë e në të Allah subhanahu wa taala, lutja është adhurim, kërkon prej tina e kërku për dikuj tjetër.